shme. Atëherë përdorim një shembull shumë thjesht nga jeta e përditshme në familjet tona. Buxheti i shtetit nuk është tjetër veç se një shumatore e gjithë buxheteve të vogla të të familjeve dhe individëve shqiptar. Çin familjen tonë, nëse të ardhurat nuk mbulojnë nivelin e shpenzimeve që ne projektojmë të kryejmë gjatë vitit, ne pa diskutim që do marrim një borxh. Por përpiqemi ta respektojmë edhe në këstet mujore dhe në sasin e rënd dakord me hua dhënësin, sepse ndryshe pas pak kohësh ai do vitë do marrë frigoriferin nga shtëpia. Dhe me këtë i ke mbyllë derën vetes që ti shkosh të marrësh dhe një borxh tjetër. Por nuk është ky problemi kryesor aty. Përsëri i kthehemi 20 vjeçarit parë. Kur në historinë e Shqipërisë, në 20 vitet e para të demokracisë, nuk ka ndodhur që shqiptarët zyrtare të sfidohen nga secila palë. Kemi qenë në majorancë, ka qenë PS-ja në opozitë, kur nuk janë vënë në dyshim. Ne sot, ti më pyet për borxhin dhe unë nuk di të përgjigjem sa është borxhi. Kjo është e frikshme për një vend, sepse ne kemi marrëdhënie me gjithë huadhënësit e mëdhenj, me bankat ndërkombëtare, me institucionet financiare, me shtete dhe me agjencitë që kontrollojnë besueshmërinë e kthimit të kredisë. Si të bëhet? Qeveria thotë unë e kam borxhin 66%. Komisioni Europian, në të njëjtën datë, thotë është 82.7. Kontrolli i lartë i shtetit thotë është 77. FMN-ja diku ke 77-78. Ne nuk e dim ku jemi. Dhe kësaj pasigurie i shtohen dy pasiguri të tjera. Në nivelin aktual të borxhit nuk janë përfshirë detyrimet e prapambetura. Ne nuk e dim sa janë detyrimet e prapambetura. Dim që flitet për një kompani të ujit që ka fitu një arbitraj ndërkombëtar dhe do të shpërblehet dhe ai borx duhet të kontabilizohet në llogaritë e shtetit. Janë me 10 rastet arbitrajit të cilat nuk janë kontabilizuar. Dhe akoma më keq, niveli i PPP-ve është e ka kaluar rreth 3 miliardë euro. Asnjë nga këto 3 miliardë euro nuk është kontabilizuar si detyrim për t'u paguar. Praktika më e mirë botërore dhe evropiane thotë ai që bart riskun, rrezikun pra e kthimit të borxhit, ai duhet ta kontabilizojë në regjistrat e tij. Ne nuk e kemi bërë atë. Flori, sipas mendimit tënd,